A do të ketë diverse, do të ketë, por duhet të ruajmë thashë që ato mos të shndrohen në taborizëm, edhe ato mos të jenë të nivele që shkaton hyti. Janë akuzuar gjallarë shumë se përmorin përgjigje shablon për lindjes edhe po i trajtojnë këtë, do me thonë, nuk po i përshtatin vendin dhe kulturën tonë. Sa le janë islamin një farë aspekti, një interpretim të ri, për gjitha qështje që lidhen ekskluzivisht vetëm me vendin tonë, nuk i kanë këtu problematika shtetet e tjera, për shembull si në qytetet si Lundra, ose në qytetet si Mekka, ose Medina. Në këtë drejtim, menaj që ka një lloj animi, dhe me thonë të pa drejt, dhe mesatari është e mjegulluar. Çka po do të thonë? A ka raste të njerëzve të caktuar rregullar që mund të importojnë direkt një përgjigje nga jashtë pa e modifikuar me rrethin? Ka. A janë nuk e di, mund të jenë shumë pak. A ndodh, nuk dua të jem i verbër ka shi disa veçorte që janë apo. Po janë dukuri, nuk janë dukuri. A paraqesin rrezik, nuk paraqesin rrezik. Mund paraqesin problem. Për të hutuar masën, po jo rrezik të madh, për shkak se dominimi është i përgjigjeve që janë të natyrës tjera. A ka pastaj ndonjë tjetër? Stërmadhim, ka stërmadhim. Po bin përgjigje nga kjo. On tash, edhe përgjigja ime për të mbulu një grua muslimane është e komentuar nga disa se po bën kultura arabe për shkak. Kjo është teprim. Apo ku është mesatare? Ai që se kam ajër them. A dhe bin argumente, cila është ajo pjesë që është për shkak ka të bëjmë me lindin, s'ka të bëjmë me përndimin. Qëla është ta qërti? Oshë kjo, në regullë e regullon. A, se përket luftës kundër kësë e frime, ne, oshë dhe ma shumë të e luftojmë. Se nga se ne jemi më të rezikuar nga kjo frime. Ka tendencë nga njëtë disa individve, disa mos pajtime mes qarshve të caktuar në botë, në rëmë me silë të teknikë. Këpëton, kështë patrici, lo. Lëvës në duhet e, atje kanë luksin për do më abete. Nësë kemi këllus për të punë. Ata ka një mundësi në tjetër për të mohabit, nëse kemë këtë mundësi për të, apo. Ata mund të ngritë një qështje të këtë më spajtim, po të na, pëse mund ngritë një qështje? Dhe ne këtë e luftojnë në vazhdimësi, më sjell një qështje që nuk i takojnë venit tonë, që kapaciteti i poplit tonë nuk e përballon një më spajtim të asaj natyre, ose të ati nivele. Dhe në vazhdimësi e luftojnë të më sinqerisht me dhe me shumë argumente, jam ga që më balashme me këtë qohë për këtë me dëshmu, luftojnë këtë dukuri shumë ma te përse kurdo qohë tjetër në këtë vend. Ka burojnë divergjensa, ta mund me konë me lurë rallë edhe veni ku i kryjnë studimet hoxalartë, pra shtetet prej ka i kryjnë. Dërsa, disa divergjensa të lejmë janë të pranuara. Ka edhe mrena një shkolle, ka divergjensa. Një përshem më dhejmë i këto, në Kosovë, ndjekim me dhejmë një juridik Hanefi. A ka mes këti me dhejmë mëspajtime? Ka mëspajtime. Për qështë të reja që dalë, a mund këtë mëspajtime? Mund këtë, përshka se pikpame jam dhënga pikpame jote. Normal e kjo punë. Nuk duhet me i shëndru në taborizim këto mëspajtime. Tabori jam, tabori, gjëmatë. Nuk duhet që mendimin tjetë, do mënë mendimin imponuar duke gjykuar me dështim mendimin tjetër. Jo, duhet të mësujme se ozëm me i menagju mëspajtimet e caktuara dhe të dim se si të dalim në popull për mëskatuar huti. Kjo është e rëndësishme. A do të ketë diverin? Do të ketë. Por duhet të ruim i thashë që ato mos të shëndruen në taborizim edhe ato mos të jenë të nivele që shkaton huti. Ndërsa disa qërë tira mund tjetë. Unë e vinë dikur sot, unë thamë për shambull, më ka thonë një oqë, të ajtë të qëtë mendimi ti është, e respektoj, po më në e kështu. Dhe kjo është normali, Allah. Ne kemi një gjdo profil diverën dila. Kështë këtë e mjekët, a jam mjekët një pajtimi, rrët një diagnoze? Nuk jam. A dhe kjo është shijet si pasori, hoqë. Po normal. Andaj menaj që edhe këtu ka dy ekstreme dhe mesatare. Një ekstrem është që do me uniformu, kejt komplet, nuk mundesh. A pa mundesh mërsh. Një mendim është, një tjetë i do me thotë, qëfar të mësë pajtime që kësa unë e bi këtu, ose unë mene kështu, i smurit mundu që adonë ti. Edhe një lejtë menduarit, dhe i dikur është i kufizuar, përse ta kufizuar rëthana dhe veni, dhe mendime dur mi pas pak ma të rezervuara, përshka këse s'kjilë huti dhe pa qartësi. Nëse mesatare është që të pranojmë divergjensat, të menagjujmë me diturit dhe diskutim dhe argumentim, dhe të ruemi që mësë shkaktujmë hutin i mes e njerëzve, dhe kjo është e tëra.